Në Galerinë e Arteve në Tetov u mbajt ekspozita me titull Ngjyra që na bashkojnë. Bëhet fjalë për ekspozitën e punimeve të nxënësve të kursit të vizatimit dhe pikturës. Ky aktivitet është të shënuar në kuadër të shoqatës Merhamet, i cili u dha mundësinë fëmijëve. Ideja filloi nga shkolla fillore dhe fillimisht ishte ideuar si projekt tremujor, por interesimi ka tejkaluar pritshmëritë. Kanë marrë pjesë nxënës të shkollave fillore të Tetovës, por dhe të rrethinës. Fillimisht e kemi pasur si një projekt vetëm tremujor. Ka qenë vetëm me nxënësit e ciklit të ulët edhe të lartë të shkollave fillore, po duke e pa interesin e madh, vendosëm që ta bëjmë diçka vjetore, po pak më profesionale. Në këtë grup atëherë vendosëm të përfshijmë vetëm ciklin e lartë, domethënë nga klasa e 6 deri në klasën e 9. Domethënë pjesëmarrëse nuk kanë qenë vetëm nxënësit të cilat mendojnë se kanë talent, po edhe ato të cilët kanë djerë se kanë diçka për të thënë, sepse normal arti është gjithë përfshirës, edhe besoj se ka qenë shumë efektive, duke i parë edhe punimet e nxënësve. Domethënë kanë mësuar rregulla, teknikat e reja, kanë treguar shumë të përkushtuara ndaj punës, kanë qenë të vëmendshme, kanë treguar shumë dashuri sa i përket artit edhe punës së tyre, dhe prandaj mendoj se sot me krenari arritën që ti ekspozojnë punimet e tyre dhe domethënë të marrin frutin e të gjithë atij mundit apo lodhjes që e kanë dhënë gjatë të gjithë këtij vitit. Arbina Emini ka vlerësuar imagjinatën e fëmijëve për pikturë, duke bërë thirrje që fëmijët duhet të lejuar të shprehen. Fëmijët realisht e kanë shumë imagjinatën e zhvilluar për pikturë, sepse çdo fëmijë është një botë e brendshme, ku në momentin kur ti e lejon të shprehet, nga ai fëmijë mund të dalin kryevepra. Problemi i vetëm është kur ne mundohemi, domethënë, t'ju bëjmë një lloj presioni apo ekzistojnë teknika, ka teknika, po jo nuk duhet domethënë të praktikohen ose t'ua imponojmë në çdo moshë. Deri në një pikë, dakord, por në një pikë duhet t'i lëmë që ato të jenë shumë të lirë, sepse atë realisht dalin punimet sa më të bukura. Ky ekspozitë është rezultati i përkushtimit, imagjinatës dhe talentit të fëmijëve, të cilët gjatë të gjithë vitit kanë shprehur botën e tyre përmes ngjyrave dhe artit. Pjesëmarrësit në këtë ekspozitë ndanë momente të veçanta, por dhe mbështeten krijimtarinë e tyre.